Ramet vërtet, do fitoni një dezert. Po aq sa është i bukur në pamje, aq edhe i shishëm. Së pari, do na nevojitet një moll. Çfarëdo që keni, nuk prish punë. Mollën së pari do e qërojmë nga levoret. Tani, mollën direkt do e coptojmë dhe do e vendojmë në një blender. Në total, do përdor 500 ml qumësht për të recetën, por tani të molla do hedhim gjysën. Qëtojmë tani që ta blojmë mollën bashkë me qumështin. Pasi është bluar mirë, dhe e transferojmë në një enë më të thellë. Vazhdoj që të hedh pjesën e mbetur të qumështit. Do shtoj 4 lukë gjelle sheqer, një pako vanilë sheqer, një pako puding vanilje, si dhe një lukë gjelle nishiste. Do i përzihem një herë të gjitha këto bashkë, pastaj do vazhdojmë që edhe t'i zihem mbi zjarr. Në zjarr mesatar do presim derisa kremi të fiton trashësinë e dëshiruar. Sa po kremi të fiton trashësinë e dëshiruar, do e largojmë nga zjarri. Sa është kremi valit nxeht, do vazhdoj që ta zbraz në përgota. Të gjitha këto janë të bukura që unë i përdor. Janë nga dyqani Technopolis, linkun do e vënoj poshtë videos. Pra nuk do i mbush shumë deri lart, pasi përmbi do hedhim edhe një tjetër salt nga mollat. Në total, unë fitova 6 gota të tilla. Vazhdojmë tani me përgatitjen e pjesës së tjetër të recetës. Do na nevojitet edhe një tjetër moll, por këtë radh mollën do e bëjmë në copza të vogla. Mollën kam coptuar kështu në copza të imta. Tani do vazhdoj që ta hedh në një tigan. Mbi mollët do hedh 3 lukë gjelle sheqer, pasi që duhet mollët të karamelizohen. Te mollët dhe sheqeri do shtoj 1 lukë gjelle margarin. Mund të shtoni edhe gjalp nëse keni dëshirë, por unë po hedh margarin. Në temperaturë mesatare do presim kështu 3-4 minuta, derisa të fitoj një ngjyrë të mirë mollët të karamelizohen. Do presim kështu, ndërsa sheqeri të ndryshon ngjyrën, të merë ngjyrë karameli. Pra këta mund edhe të linjanësh, mos të shtoni, por që me të vërtet, dhe efeksojnë edhe më shumë shije në pudingu të mullove. Ta po të ndalojmë kështu, ngjyrë, do ndalojmë zjarin. Brenda, bëhet pak kanil ose cimet. Pra nuk do shtoj shumë, thjesht pak sa për shije. Kështu pra duke në mollët, pasi janë karamelizuar. Tani, mbi se cilën pjat, do hedh për mbi nga pak mollë. Pra me të vërtet, do fitoni një dezert, po aq sa është i bukur në pamje, aq edhe i shishëm. Orimin do e përfundoj me disa thelbiare. Lugët e bukura të Rostrajt. Për ëmbëlsira, mund t'i gjeni në faqen val.el.mk.